Në fshatin Vinçan, prej 4 vitesh banorët vuanin mungesën e ujit për vaditje të cokave bujqësore dhe prej ditës së hënë ky problem ka marrë zgjidhje. Sipas tyre, kanali Gjancit, prej të cilit ata duhet të furnizoheshin me ujë, është funksional, por uji për ta nuk shkonte dhe prodhimet e tyre ishin tharë. Duke ngritur të shqetësim të banorëve pranë institucionit të bashkisë, prej ditës së hënë në një pjesë të fshatit është lëshuar uji në kanalet ujitse, por kjo sasi për banorët është e pamjaftueshme. Një minutë e gjysmë parë. Në ordor, një minutë e gjysmë. Tjetër? Keni bërë kërkesa në bashki për këtë problem? Keni bërë shumë. Qa e për kërkesa? A i tha du të qoj mujë. U i kënë të tarë në të rëmë vetë. A dhe? Qa ti tonë kam vetër prapë dhe si a i besku pa ujë? Gjenë në Vinçan në ujë është, kjo e Gjanci, po vete gjenë në Voskop, dhe ati nuk u vinë, në Vinçan nuk vinë fare. Këto ditë ju ka ardhur ujë? Këto ditë, një ditë e gjysë me erë, tako a gjithë sa për tënë që erdi ujë. Që ata këtu kanë bjellë dhe nuk posë vatite, nuk me rrasje. Keni bërë kërkes në bashki për të zhjithë këtë problem? Kërkes kanë bërë, unë jo për vete tjene, po të tjetë kanë bërë, djetë e punë. Pa vatitur, nuk bërë të zhjithë. Kryeplaku i fshatit, Fredi Pronjari, vë në djeni për këtë problematik, po onë se ky ka qenë një shqetësim prej vitesh dhe se është e nevojshme një ndërhyrje te kanali Gjancit, prej të cilit furnizohen me ujë, në mënyrë që të sigurohet ujitja tokave bujqësore për të gjithë banorët dhe për ata që tokat bujqësore i kanë në largësi nga fshati. Po ky ka qenë një problem i vazhdueshëm ujë vaditjes, dhe lidhemi me kanalin e Gjancit, krau i gjatë i këtij kanali, dhe kemi patur probleme me vaditjen, domethënë nuk ka patur ujë. Dhe duke qenë se mungon të ujë, neve kemi për një kërkesë, edhe unë si prej për e kërkesat, ku edhe banorët, për të parë mundësin e lëshimit kanalit. Nga dite e pardjeshme, kanalin filloj të vijë dhe vazhdojnë akoma, pjesërisht, por nuk një afton sasia që është lëshuar. Na duhet më tepër. Kemi biseduar edhe me profesorët e bashkisë, ata këto do të ndryjnë me mjete që të rritin në prurjen e ujit, ndërkohë edhe ka probleme edhe me veprat që quhet vepra artit, kanalit të Gjancit, që duhen ripare, duhet ndërhyrë për të riparuar. Vetëm kështu mund të krijojmë një sasi më të madhe prurje.